Kjo masakër është një pej të merë, një pej vepra më të randa, se çdo i burgosur është i sigurt kur është i izolum. Ndërsa këtu është bo krim, janë vra njerëzit, janë maltretu, janë vra. Kjo ka qenë një skenar i përgatitur mirë pej vijës lartë hierarhike të servisë. Këtë këtë skenar e ka vëllheqë ministri atëhershëm i drejtësisë, Dragoljub Janković. Në dhënë, ky burg në korrik të vitit 98 ka qenë imbushur me dëburgosur shqiptarë. Dhe për skenar të arshëm i kanë hjekë gjithë dëburgosnit, pej Dubrave, i kanë qunë në përburgje në Serbi, e shumicën pej tyne në Mitrovicën e Sremit. Dhe mrenda është mush me ushtar, paramilitar, e gjithë cfarë. Ndërkohë, kur fillojnë bombardimet e NATO-s, gjitha i staf aty i ushtrisë të rregullt e paramilitar janë nxerrë jashtë mureve të burgut, edhe të burgosnit që i kanë tërjek në mujnë korrik, se kur i kanë tërjek të burgosnit i kanë liru edhe stafin e punëtorëve që kanë punu në burg, i kanë liru prej burg, i kanë hjek prej pune, dhe kanë mirë këtu vetëm stafi sërbë. Kur ka fillu bombardimi, i mledhin të gjithë burgosnit që i kanë largu prej atyhit, i kthejnë. Bile është rasti në burgosnit pej Sremi, nja i kanë prun Nish, edhe maltratimet e Nishit din me i tregu ata që kanë vujt aty, që disa prej ty një kemi këto të shënu. Kanë prun edhe pej burgot Prizrenit, pej burgot Pejes, burgot Gjilanit, dhe gjithë na kanë të bua aty. Në këtë burg ka filluar të kompletimi i të burgosën për një skenar që edhe e kanë realizu, ndikun me datë 19-20, të gjithë aty. Këta që i kanë fillu prej Sremit, kuptohet 2-3 ditë ka nejtë Nish aty, edhe pas këtë aty në maltretimin, sa që e kemë rastin e në Zirzogajt, a që kanë rre shumë njerin 64 vjeqarë sa i kanë jekë kërvoklën pej venit. Edhe kemi bajt zhagës teri në gjatë tonë masakrës aty. Po fletë kjo për në Zirzogën që i kanë ndodhë në brana masakrës në burgën e Dubravës? Po, ka e kanë këthy pej Sremit, Nish, qa që i kanë maltretu, para se mi për unë Dubravë, sa ja kanë jekë kërvoklën pej venit. Aty janë prun, edhe me 20, në vërtet me 30 prill, ditën kur unë kam shku pej Prizrenit veti 80 në autobus aty, zbarkoheshin dëburgosni që kishin prun pej Nishit, pej Sremit në Dubrav, në oborrin e një para oborri burgu Dubravës. Momentin kur kemi hynje në fushën e oborrit burgut, kemi pa një mas aq të madhe bagtish, sa ajo fushë tash kur e shoh me grun në dalin për para, gjithmonë ato bagti, të i rujt disa dhjetra njerës, rëm i rujshin ato, që kishin mleo tash ku i kanë qu ato ata e din. Neve në shtynën natë para pjesën e burgut, edhe i shohëm autobusat e Nishit kur zbarkohën në burgosnit e Nishit që i kishin mledhë mi këthy, ata që i kanë larguën korrek, në thonë 10 muaj për para. Më intereson vetëm ndërhy shpejt, edhe ju e keni shkruar dhe një monografi masakrën e burgën e Dubrovës, si cila mbëri shumë përshtypje me fakte, me dokumente, sakta dhana. Por, më intereson, ju përshkruar një mënyrën si kanë mbledhë nga gjitha burgjet, nga Prizreni, nga skenarin Nishi, për paracet. Thon, skenarin për paracet. Pastaj, pse u zgjodh bash burgu i Dubravës? Burg ndërkombëtar. Do të thonë, si burg ndërkombëtar. Po, që disa thëshin këtu nuk preket se kjo burg ndërkombëtar është i garantum. Mile kemi pas një pejtë burgosënve ordiner, që ka zgjell me nejtë me shqiptarë, një Gjevat Daçiç, se ke këtu nuk ka mundësi me gjujtë që kjo burg i garantu më është burg ndërkomtarë, nuk veti kërkush.
Tash kur kemi hynë në atë burgun aty, zbarkoheshin në Burgosni që kishin arë me autobusat nishit. Edhe na po presëm në autobus në rallë. Kur po dalin der, asni i Burgosën s'mu i keme dalin komt veta, nguj më njëherë, se e preqin jo me palica, po me komzat traktorit që kishin bajt son, bari për ato baktin aty me i prun. Edhe i veq i përshtatëshin për dorë dvetën, edhe kush hajbe me ren, se u lodhshin të siel, edhe kush mu i keme marra qonë të me hec, ren të zbarku tash, edhe na natral, u bom 3-4 autobusa, kordoni i gardianve dhe policve, prej aty ku zbarkoheshim, u dashke me kalu për skej kuzhinës e me shku në paviljonin B, po flasë për ditën që shemi zbarku, në dy hond, sikur me qenë naj tunel, bile ka shkru njoni tunelet, e thëshin do tunelet e ferrit, ta shka hecë në aparat tunel, në dy hond, ata, ajde, hecë ti se une u lodha, kush mujke, ku i rake, e bajt me shnet. Ka qenë ai kordon dikun 200-300 metra, për me zbar, ku kemi zbrit, e dej kemi hi mrena. Edhe kur hinu mrena, kush me shkap shpëtoj. A ka psu dikush, dhe dhe thonë, me vrasje se vdekje në momentin që këni arë prej Prizreni, prej Nishi, gjatë zbarkimit aty pas jo, të tortura. Jo, aty unë nuk di që ka pas. A ka një rast ma tragjik dhe cili ka si rasti ma i rani cili ka psu sepse ju përshkruni në detaj edhe në liber. Ma tragjik, e di rastin kur ka nardhë autobus aty i prun prej Nishit, dikun në Orlat, ka qenë autobus ato hecë edhe autoblinda mes autobusave. Ka ardhë aeroplani natës edhe i ka ra autoblindën e ka djegë. Jo autobusat, edhe kanë hitash po lecët në autobusa më u hakmarë. Edhe kemi deshtë përsot me ftu atë personin për cilën po flasëm Filip Pietrin, edhe marrin ja prejnë qafën këtu, edhe i del gjaki pak, për nuk ja prejnë të krejtë. Në thonë të merrohen, tash kush e sheh ato gjithë mund i thojnë, nëntë akë që i qafën, që shë ki qafën. Cili është reagimi i Burgosur, të ndonë si jëtë lidhur, për e në rrasin konkret i Filip Pietrit? Me marrë... Më që ju këni qenë... Jemi popull tepër i fort, që jemi mësu me këto. I kam një rrasë që ka shku pastaj me të një psikiatër në Beograd atje, e ka në rru veshkën edhe tash është infektu. Edhe po hinë të e psikiatëri, kësë si blicë. Edhe i thot që ku mbjetu masakrën e Dubravës, edhe i psikiatri sërbë thot, edhe jeka që qetë, thot për na jemi mësu me jek, për ne nuk na banë përshtypje se na e dim shka pojnë sërbët. Thot na nuk presu ma të mira, edhe na aty që ishëm Dubravë, gjithmonë po pse po bojnë, po kur gjithës janë të bo shka din me bo këta, veç që qërë që tutën,